Flet nana që sot lindi një djalë. Mbas 13 vitesh martesë, lumturia e saj nuk ka fund. Sot në datën 22/01/2019 në orën 14 linda një djalë. Mbas 13 vitesh martesë. Nuk e di se a ka ndonjë ndjenjë më të mirë, por s'po di as ta përshkruaj këtë ndjenjë që e kam. Madje as të flas, thot ajo. Unë u bëra nan, e gjithë familja u gëzua. Ajo gjatë intervistës qante nga gëzimi dhe nuk i ndalonte dot lotët, sepse është një ndjenjë shumë e veçantë, sipas saj. Ajo thot që çdo njeri duhet ta provojë këtë ndjenjësi dhe inshallata që s'kan, ju fal Zotit dhe të bëhen të lumtur ashtu siç më bëri mua. Lutemi të gjithë dhe për të tjerët. Kush më uron, ja dhash Zoti atë që ju mungon, thot ajo. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.